Bismillahirrahmanirrahim. Lavdrojmë të madhin Zotin i cili meriton çdo lavdë dhe falëndrim tonin, lavdët dhe bekimet qofshin mbi dërguarin e Zotit, vullën e pejgamberit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Rinia shqiptare ambicioz ose jo, na kemi shumë argumente që fatkesisht dëshmojnë se ambicjet e rinis shqiptare janë shumë të ulta. Dhe argumentet janë shumë të përditshme, ku interesimi i rinis son, për shembull për një tribun till, zakonisht është në disproporcion me interesimin e rinis son për një ndeshje të futbollit ose për një mbrëmje, domethënë të koncertit. Jo se ato domethënë nuk janë vlera kulturore, mirë po, s'ka dyshim se dituria është shtylla kryesore mbi të cilën ndërtohet rinia jonë, pas të nëmërështë edhe një popull. Dhe du të konstatojmë, do më fatkesisht, se kemi shumë hapsirë për të punu dhe duhet shumë mund për donë që të ndryshojmë këtë gjendje tonë, e cila nuk është në përputhje me aspiratat dhe dëshirat tona. Une, para se me fillu me fjalimin tem, do t'i përmendi disa shembuj nga historia islame dhe historia në përgjësi njerëzimit, të njerëzve ambicios, dhe duke i përmend këtë shembuj, na do të kuptojmë se sa na realisht jemi ambicios. Në historinë islame, në fillimin e historisë islame, është një tregim i ndodhi që tregon ambicien e trive, për shembull moshës juaj ndoshta edhe më të ri se ju, është rasti i Abdullah ibn Abbasit. Abdullah ibn Abbasi, kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka pas 13 vjet. Dhe pas vdekjes së tij, Abdullah ibn Abbasi të rëndë, dhe kisha një shok edhe i thëja ati eja me mu të shkojmë edhe të rrimë me sahabet pleq, si Ebu Bekri, Omeri e tjertë, dhe të mësojmë për tyve, se janë gjallë këto. E ki shok jem të ke lene këtë punë, ti se ata janë neve s'na pyjtë kërkosh në imi tri, për shumë më rast e juve, ta shme thonë, ej, qa përzimin në punë të mëdoja se janë profesor të tonë, janë akademik të tonë, janë udhëzit të tonë, na imi tri, së mundë më për ndryshimin. Dhe Ibn Abbasi, kër e pa këtë refuzim ti, tha, jo, tha, une do të vazhdoj, tha, me shku mi vizitu njëzë. Bile për të regon e vetë, të shkojsha të dikush pej sahabeve të vjetër, edhe e priqat e dera. Ishte pika e zhegut, para më ndoni, do më thonë, në arabi, në shkëti, dhe i shkojsha të shpia ishte duke pushu. Edhe e priqa, deri sa del a i prej shpijes në pikën e zhegut, në ato temperaturat larta, në pikën e djelit, pa kushtet të klimatizimit, dhe kur del ka i prej shpijes e pëshif, ke mu të e prit dhe ke pse s'ke të rokit derën, ose pse s'ke më ke thonë, dvi unë të ti. E dhe ke Ibn Abbasit dhe ke ne jemi urnu të respektojmë djetarët e tonë. Thot pas Ibn Abbasit, kur vdicin sahabët e vjetër, edhe u erdhë radha sahabeve të ri, si kusë Ibn Abbasi për të lonë përgjigje qështjeve të muslimanve në atë kohë, tha shoku jem erdhë e më takojmë me tha ishe ma i menshur se unë. Kërkove dije, kur atër une dëfrejesha dhe argëtohesha, merja me gjerat kota, sot ti pu u bëndobi njerëzve, ti u ndimon njerëzve, tu jep mësim njerëzve, unë kam gjenë në, dhe më dhënë, marginat të ndodhive. Që kjo shembull të regon dhe thotë se një njëri ambicios, gjdoherë ambicje e ti do të paguhet realisht në jetin e ti, do t'i kthehet edhe me autoritet, edhe me ndikim, edhe me vlerë, edhe me pozitë. Para më do në tash jemi viti 2018, si pas linjës e Isaut, ose viti 1439, si pas Hijretit, na e përmendim këtë regjën, o 1400 vjetë, ka ndodhë, kjo ndodhi dhe na pasaj e përmendim. Gjurëmët janë të mdoja, për shemë më dikosh për neve, për juve konkretisht, mund të mendonë se atë që e bëj une është e parënsishme, nuk do të kënë dështë të ndonjë vlerë, pëse unë jam kush më pytë, unë jam fmi, rarish në kush është. Jo sot mund të vendosë një ndryshimin avmërisë, tuaj dhe tonë, një kosishtë. Jeni në zonë shkollës mesme, mirë po nëse do të bëni student, dhe zakonisht tek studentët mbështeten shoqëritë dhe popujt për ndryshimin e gjendjes. Ju e dini për shembull në nivel kombëtar, protestat e studentëve 68 domethënë në Kosovë, në Prishtinë dhe në Tetovë kanë qenë fillimi i ndryshimit të çështjes kombëtare.
edhe pastaj, domethënë 89, 91-shën gjithashtu, kjo që do nuk duhet me nënshmu veten tonë. Të gjithë na, nëse japim mundjen e duhur sot për ndërtuar veten, për ndërtuar karakterin tonë, për të përcaktuar aspiratat tona, për të synuar vizionet larta, domethënë jetën tonë, na me lejen e Zotit kena marrit ndryshime të mëdha. Shembull tjetër nga historia e Islamit, kemi një udhtim shumë interesant, është njëri prej dietarëve të hadithit, mbi pa ka jetuar në Andaluzin, Spanjë. Para mendoni Spanjën e Zotit, ku shumë pak ka musliman autokton aty, ka qenë një prej dietarëve të hadithit që është quajtur Beki ibn Wahlet. Beki ibn Wahlet, para mendoni prej Spanjë ka ardhur në Kom, deri në lindjen e mesme, tani që është domthonë ku është Mekka, Medina, Bagdadi, Shami, Damasku, që ka qenë domthonë vatra e dijes islame në atë kohë. Ai vjen prej në Andaluzi, e bën haxhin Mekë dhe prej Mekë nisën në Bagdad. Dvije të takon njëri prej kolosëve të islamit, Imam Ahmedin. Kur vjen në Bagdad, e gjen se Imam Ahmedi është burg shtëpiak. E ka ndaluar komunikimin me shoqin. Prandaj ka ardhur enkas për te, ka u thu prej Andaluzin, Mekë, prej Mekë në Bagdad, takohet enkas me te, sepse ka qenë enciklopedia hadithit. Do të tregohet për Imam Ahmedin se ka ditë mbi 1 milion hadithe, 1 milion transmetime. Kjo është domthonë sot është e palogjikshme me ditë 1 milion domthon transmetime, libri i tij përmbledh 35.000 hadithe, që do thotë është një dietë e masë e madhe. Na sot për shembull 10 faqe kena fshirë me Superman që jo më me mësu 35.000 hadithe ose 1 milion transmetime. Dhe kur vije Beki ibn Wahlet domthon nga Mekë në Bagdad, thot kërkoi të takoj me Imam Ahmedin, thot na vjen keq, ama Imam Ahmedi është në burg shtëpiak. Ati s'mund të takosh me të. Këtë qara, në ushtimin nuk është, pa më nërë kështë Spanja, Andaluzia. Edhe nuk është otu me aeroplan. Është dashë më otu me deve, me kuaj, në kam. Janë me 1000 km, janë 10.000, 15.000 km, dhe shtë. Edhe qarja, thot, s'ka qare. Edhe thot, ku e ka shpije, më të regoni, thot, ku e ka shpije. Shkot e shpije, i troket derës, deri ma Ahmedit e derës. Ku shjeti, thot, unë janë filoni, ka matë prej Andaluzia, takohem me ti dhe të marrë për teje hadithet. E thot, po ti e kupton si është rasti, unë s'kam drejt dalë nga shtëpia. Thot, a ban një propozim, thot, qa është propozimet? Thot, une do të luj rolin e lypsit, fukaras. Edhe do të vijë gjithë ditë do të rëkas në derë, s'kin se jam duke lyp, si fukara, e në atë kohën, kur une edhe ti rrim të derë aty, të mjapë është i mua transmitime në haditheve. Dhe kështu do të vazhdo në disa ditë me radhë, duke marë hadithe, që kjo udhëtimi time, 100 km më sjeti kotë. Edhe normalisht pastaj Beki ibn Wahlet ka një libër që quhet Mustedi i tij dhe është për librave do më referencial praktikisht në botën e klasikës islame. Shikoni do thotë puna e sakrificës, puna e aspiratës, puna e dëshirës së flakut për të marrë dije. Lidhet me këtë ta përmend një shembull të vogël më bashkëkohor, një djalë i ri nxans si ju në shkollë të mesme e kishte marrë një notë tult, edhe i thotë profesorit kam dëshirë të përsëris provimin, se nuk jam i kënaqur me notën që e kam marrë. Po dhëtë pse, thotë sepse, sa ishte nana e me gjallë, a jom kujdese shumë për mua që unë t'jemi përgatitur në provime. Thotë a e ta shkandur jetë. E s'kam dëshirë që nana e me e vdekur, t'jetë e pak knaqur me mua, kurse ku ishte gjallë, ishte e knaqur me suksesin tim. Kjo është ajo që neve do të me nga brengos njëtën tonë. Më vazhdimisht nga duhet t'i insistojmë që rezultatet tona, mos jeni vetëm për ne, po gjithashtu edhe për familjet tona, a që është gjithashtu shumë e rëndësishme edhe për gjithë popullin tonë. Që na mos dorëzohemi para peripecive dhe vështirësive që të ballafaqohemi. Dhe ambicia jonë që të ajo që të arrijmë superiore, të arrijmë domethënë më të mirën të mundshme, nëse normalisht në ndihmë Zotit. Ne kemi një shembull tjetër, tash pak kjo mund me qenë edhe e mëtej profesionale, sepse për nga shkollimi dhe studimi jam marrë me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe normalisht ka qenë fati imi që të mësoj të hoxha i madhë shqiptar Sheikh Muhammed Nasr Albani, të rëvej jetin e ti, për shembull, aje në Damas kur ka jetu, nga 13 orë i kalon të bibliotekën Vahiri, 13 orë, të paramendom, edhe jo me lezu libra, sot libra që janë të botu me në formën për kryje, do më thonë, me dizajn të bukur, me letrat mira, me shkonja, me font të bukur, jo, dërshkrime, dërshkrime që për shembull ne sot kur merremi me përpunimin aty të shkrimeve e kemi shumë vështirë mi lexu, mi kuptuar, sepse janë shkrimet njerëzve, sikurse na për shembull në shkollë, dikush ka shkrimin e bukur, dikush shkrimin e kotë keq.
edhe është këtë mash shërimet ati që ka shkrimin e keshë me lezu, ki shumë shtirë. Ashtu edhe punet dërshkrimeve, edhe tash 13 ora e me lezu dërshkrime, edhe ishte i pari që hinë të bibliotekë dhe i fundi që dilte. A të e pas pas është ka shemët, parashot pëtja ku shpeneve është aq i pasionuar pas lezimit që i pari që shkrenë shkollë dhe i fundi dale për shkollë, normalisht nërko që kone e pushimit, për shemë lë djemë të dhe vajzat, mësë me kalu e të bo më abet, e, për shumë djemë të pëj cigare, për shemë lë se vajzat të qiku makijajin, ose të qiku dhe më thonë stylin, e tyve po të shefë dhe më thonë punë e librave, lezimit, që kam lezu, të kam lezu, cilë titull, cilë autor. Kena problem na, për shemë, së mund është i me përmenë 5 autor, 10 autor të rëndësishëm, ndesh letërsis, ndesh filozofis, ndesh çfarë do, ndesh historis, sepse pak lezohet, edhe profesori nëse përgatitet pak ma shumë, në zonë, si të mjëdhëm materiale, ka mënë, uff, na myti ki profesor, deri kur ka me na mush neve me emra, me tituj, me materiale, a realisht neve së nadu në ata, aj me ndonë ashtu, në zonë, si të më thonë, a realisht, keq ka lezohet është e dobishme edhe është e mirë. Gjithashtu për shembëve bashkore është një rast që 2008-ën është dëshmu një student i Arabisë Saudite orvatet për të bërë një inovacion si musliman. Dhe normalisht gjatë orvatjeve të tija, të regimit jeshtë i gjatë, unë të bëjë shumë shkurt, gjatë orvatjeve të tija, gjithë rejethi që e shohin, dhe mësë mundot të këtë se keme dështu. Qka është orvatje ti të zbulon një nëndetë se gjytëse e cila ka me qenë e para në botë. Edhe në komunikim të vazhdueshëm me qendrat e studimit dhe ulumtimit të kësaj tematike, ai arri sukses që domethënë e prodhon gjytësen ose nëndetësen të parë në botë. Të parët kanë qenë deri në atë kohë, do thotë japonezët, të cilët e kanë prodhuar një nëndetëse e cila ka arrit me deportu thellësirat e detit deri në 5500 metra, do thotë. Ky ka arrit që ta prodhon një ndese me 5525 metra. Dhe e quan, do më thonë, Shqiponja Arabe, 223. E kjo japonezi gjatë shkëmbimit, komunikimit, me sëmë, thotë, qka është kjo 223 ishi? Thotë, kjo është 223 herë, më kanë thonë njerëzit më sumundo se s'ki me arrit sukses. E unë më duke më thonë 223 njerëz mos u mundo se kote ki se Arab të më thonë. Ku kemi mërita shkenca nuk është Arab, shkenca është ose një Japoni ose në përëndim në Evropë e në Amerikë. Mirë po, insistimi ti arriti sukses që ajtë të më thonë të regjistron të më thonë si produktin inovator të Saudisë dhe të më thonë tjetë ma i sukseshmi në botë në atë ku. Ky njeri është interesant punë e ti, me rakri për këtë punë, teknologji, maqineri e kështu më rrëtë, një ditë duke uthtu i prishet makina në rrugë edhe nalët anë është, do më thonë, skajsohet, e hapë krahën, si dhe në këtë Shqipërisë edhe fillon me regullu vetë kerin, veturën, makinën. Dhe kader i Zotit, saktimi i Zotit, vjen dikush për mbra për i bje makinës ti edhe do të e lëndonë, se ki parëndo para makinës të punuaj nga mbra për i bje edhe aksidentohet edhe është 10 ditë në komë. Në spital. Gjatë këti aksidentimi a i hukë shikimin, edhe do më në botë invalid. Edhe në marë i shumisë e njëzë kanë mendu se kjo masit botë invalid, ki ka me ilonë këtë punë. Për sëria i vazhdojnë me zbulimet e tia, hapë shëqatët të inovatorve, në brenda Saudis, mërë qmime në dërkomtare, hynë në regjisin e inovatorve matën me i të botënor, duke vazhdu do të me aspiratët e veta, me ambicit e veta që a i mësë më nëllë në zhvillimet edhe zbulimet shkencore. Këte në shembuj që kur t'i shojmë në këto shembuj dhe shumë si këto, atërë se cili për neve kupton sa na jemi ambicios. Dhe sa neve realisht jemi largë asaj që duhet me qenë. Dhe unë e mendoj se ne kemi hapsirë të madhe, kemi kushte gojat mira, kemi motiv qartë që duhet jemi padryshim në më thonë, të daluar në këto kohëra për të dhonë kontributin ton e përmisimi ton individual, normalisht edhe për të dhonë kontributin e përmisimi ton kolektiv. Qka është ambicja? Ambicja zakonisht është dëshirë e flakt e njeriu, dhe më dhonë, dhe në mënyrë të me këmë gullje, dëshiron që të arrin një vlerë apo një pozitë. Edhe besoj që na këto duhet gjithë qojmë ambicje tona që e kemi njëtë.
Dhe këtu kemi edhe një edukim të gabuar që nga fëmijëria, për shembull ne shpesh edhe fëmijët në shtëpia tona i ofendojmë, tu i thonë rreti se s'den, mos fol ti se s'është koha ti me fol, hajtë se ti zbohësh kur një send. Dhe qenë start na fatkesisht mbjellim tek fëmijët e tonë një energji negative dhe një lloj zhgënjimi me të cilën zhgënjim do të thonë na krijojmë një brez, një gjenerat e cila nuk do të ketë aspirate, as ambicje të larta për të punë. Në histori islame, nëse kthehemi për shembull e shohim se Usami ibn Zejdi, i cili ka pas 17 vjet, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e përcakton si komandant i ushtrisë në atë kohë, 17 vjeçar. Që do të thonë viti 4 do të më qenë. Ose viti parë në fakultet. Viti 4. Në shkollë të mesme, do të thotë kjo është muhabeti, do të njerëzit në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk është në çmu i vogël. Abdullah ibn Omeri gjithashtu që ka qenë shumë i ri, ka qenë njëri i cili ka pas dituri dhe vazhdimisht është theksu dije e ti në prani të burave të mëj që kanë pas ka 60-70 vjetë në të kohë. Për me të regu se të mëllon, nëse na kemi ambicjet larta, na kemi vullnet dhe energji, dhe na kemi qëllime që dëshërim tjari, pa dëshërim me lejnë e Zotit, do të shkaktojmë neve këto ndryshime. Do të përmendi kalim të i vetëm se cilët janë mjetët që na ndihmoj neve për të fitu ambicje, e para mundi dhe përpjekja. Nuk bëhet asistent hazër. Për shembull, njëra prej fjalëve ma neveritëse që përdoren prej fëmijëve tonë, shtëpia tona, shkollat tona, a veçone. Për shembull, në organizimin tu jam i bindun, shpesh e rendohet, për shembull, a vetëm unë duhet me udhëheqë programin, a vetëm unë duhet me kontaktu me ligjerusit, apo vetëm unë shpesh e ndim një lloj paknaci, ose një lloj revolte, ose një lloj mërzie, lodhje, pse unë mendoj se e kundërta është e saktë. Me thonë, a petu në mashallah, sa mirë. Do të përsëri mu po mipë një përgjësi, do të më vlerësot, rrethi, shoqëria më vlerëson, që mu ma jep një përgjësi për të organizu për shembull një aktivitet, çfarë do qoftë ai lloj aktiviteti. Mendoj se kjo çështje është e shëndosh, çështja pse vetëm unë deri kur veç unë pse për herë domodin mu më lihen detyrat, pse për herë unë qërtohem, pse kështu lloj domodin shfaqësimi që ndërtohet si kulturë të na është e mëse negative, na të gjithë kemi mangësi, mirë po nëse na angazhohemi, përpiqemi dhe japim mundin tonë, me lejen e Zotit padyshim do të arrim qëllimet tona një të tonë, do të kjo është rregull kuranor që Zoti i madhreshëm neve na thot Kur'an ata që përpiqen, që japin mundin, që lodhen, angazhohen rrugën tonë, na kena për t'i ndihmu ata, kena për t'i udhëzuar që të arrin qëllimet e tyre. Nuk ka njëri që ka arrit qëllim duke flet. Nuk ka njëri që ka arrit sukses duke mos u ballafaqu me problemet që i ka gjatë shkollimit, fillore, në të mesme, në fakultet, studime postdiplomike, njëjtën familjare, njëjtën shoqërore. Kështu është situata, se cili për nesh do të ballafaqohet me momente të vështira. Mirë po, përpjekja dhe mundi është ajo që do të e ngrit vazhdimisht individin. E dyta, te na muslimanat normalisht është lutja, element shumë i rëndësishëm, i cili e ndihmon besimtarin që të del i suksesshëm në orvatjet e tija, qoftë para provimit normalisht, masi ta japsh mundin, se jo rastisht e kemi vendos lutjen dytën, jo të parën. Nuk kemi thonë lutu, pastaj mundo jo, kemi thonë mundo. Do të mësot e shpia, përgatit e provimin, shletoj libat, e pastaj do thotë lutë e Zotin me të ndihmu, sepse gjithë ju e dini, se jeni përgatit shumë mirë, mirë po për arsye subjektive, personale, ose të situatave dhe rrethonave, ka një lloj shpërqendrimi dhe defokusimi dhe nuk arrin që të japish përgjigjet e plotë dhe saktë pyetjeve që janë parashumë provim. Dhe ndoshta për një moment shkujdesje dhe shpërqendrimi të mendimit tan ka mundësi të marrësh notë më dobë se sa 5 ose 10 që nëse është puna e fakultetit. Andaj padyshim se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar neve që zakonisht të kemi ambicie të larta, dhe kur ta lutim Zotin edhe për shpërblim nga ai, mos kthemi o Zot na e pak. O si themi për shembull o Zot buke krip, jo. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur ta lutni Zotin, lutni Firdausin, se Firdausi është grada më e lartë e xhenetit. Ande lepe më të lartë. Edhe hadithi tjetër thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, lepni për Allahut shumë se ajo që është Allahu është shumë. Domthon ti s'mundesh më paksu pushtetin dhe pasunë Allahut nëse të kërkon prej ti shumë. Që duhet mësohemi na kërkesat tona të jemi domo maksimalist
në kërkesat tona intelektuale, kërkesat tona kulturore, kërkesat tona edukative, morale. Çka ndodh te linia jon? Realisht na kemi kërkesa maksimaliste, mirë po për shembull në punën e veshmbafjes, në punën e për shembull e telefonave, në punën e llukut jashtëm dukjes tonë. Por na kemi kërkesa maksimaliste. Edhe fatkeqësisht shpesh herë jemi shëndrun viktima të rrethit në këtë aspekt. Do të na detyrimisht kena manipulu prindit ton të mbleje veshmbafje të mirë sepse rrethi do të e shef disi ndryshe atë që s'ka veshmbafjen e mirë. Realisht nuk vlerëson njerëzit nga veshmbafja. Ashtë nga pozita, domethënë sociale. Njerëzit vlerësohen nga pozita intelektuale dhe kontributi që ai e jep për shoqërinë. Kjo e ngritje besimtare. Ndaj ora siç pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, më i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Së është me rëndësi ti ai i bardha, ai i zi, ai i heshëm apo nuk i heshëm, a ki style apo s'ki, a ki telefon të ri apo s'ki, së është me rëndësi, a çfarë kapuze ki, së është me rëndësi ajo. Me rëndësi është ti çfarë kapacitet intelektual ki dhe çfarë kontributi realisht ti jep për shoqërinë. Duke filluar që nga familja e ngushtë, pastaj edhe më gjatë. Tre, pranimi i fakteve reale të cilin gjendemi na dhe kontributi për ta tejkaluar situatën. Për shembull, kur ki mangësi dhe dobësi, mos tenton me mbulu mangësinë tonë. Do të thonë, jo, unë jam më i mirë. Jo, unë jam këtë pikë kam dobët. Ktu kam nevojë për ndihmë. Për shembull, tek mosha juaj zakonisht ka një lloj rebelimi edhe pagatishmërie për të pranuar mangësitë. Edhe zakonisht, për shembull, jeni besoj që ju argumenti jem këtë rast që kur dikush me ju e merr një notë jo të mirë, nuk e tregon të shpija, jem shef. Tash nëse diktator elektronik e zbulon këtë met, nuk e lën kërkan, domethënë, mirë po, realisht kur kush ka shef me artë të shpija, domethënë, valla ku marr sot tresh ose katësh. Ama e kundërt është e saktë. Më mirë është ti me qenë i sinqert me prindin tan, edhe me tregu gjendje reale sepse kur njofish dobësinë tënde ke me kërkue zgjidhje për problemin tënd. Kur ta mbulojsh problemin, kjo se zhduk problemin. Është një shembull shumë kur e jep një pedagog të kësaj natyre të problemeve, thotë situata kur na i mbulojmë gabimet ose mangësitë tona, i ngjan një shpije, kjo për vajzat zakonisht vlen, një shpije që dikush kur e fshin borllogjet e shtëpisë, nëse mi marr dhe mi nxjerr jashtë shtëpisë ishte në tepi, edhe ato një herë, dy herë, tre herë, filloj me ardhë era. Do më thonë, tja, njëse nuk duke në përloqet, ama era të regon se këtë një shka së është të rezit. Edhe gabimet edhe mangësit e tona, nëse na për shemull i mbulojmë vetëm edhe i shtim në tepi, nuk i shfaqim ato më dhe, që kjo është mangësia jeme? Hajde, kush ka me mnimu? Do më profesori fillimisht nëse është puna e shkollës, prindi pastaj për të ndimu. E kjo, për shemull, matematika së më shkon. Hajde të ndihmojë dikush. Normalisht tash është edhe trend, po është edhe mundësia që me marr edhe orë shtesë, ndesh për profesorëve të shkollës ku mëson, ndesh për profesorëve të tjerë. Ama ti duhesh me qenë i gatshëm u ballafaqu me realitetin tan. Unë jam ky, e kam këtë mangësi, kjo lëndë se më shkon, kjo lëmi se kam për qefi edhe kërkon ndihmën, e normalisht pastaj kur ti je i përgatitur u ballafaqu me faktet reale për ty dhe kërkon ndihmën padyshim se do të ndryshosh gjendjen tonë. E katërta, shumë na ndihmon neve leximi i biografisë së njerëzve të suksesshëm. Unë mendoj se shumë më rëndësi çdo ditë të lexojmë diçka për jetën e njerëzve të suksesshëm. Sot bota ka shumë njerëz të suksesshëm. Edhe gjithë ata suksesshëm sot në botë, qofshin musliman ose jo musliman, suksesit nuk e kanë me përtesë dhe dembeli, pa punë. Asnjë s'ka. Asnjë në historinë moderne të njerëzve të mëdhenj në botë nuk kanë arritur sukses pa punë. Gjithë ata kur të shohim jetën e tyre e shohim se do të maksimumi i mundshëm i energjisë dhe potencialit është dhënë që ata marrin atë nivel që kanë arritur sot. Andaj leximi i biografisë së tyre padyshim na mundon. Për shembull, kur na e dim se Thomas Edisoni për me prodhuar domën poshtën elektrike ka bërë me qindra orvatje dhe ka dështu. Mirë, por këtë kjo nuk e ka qenë pengesë për të që ai të vazhdoje, derisa e ka gjetë atëherë ti kupton se nuk duhesh më unal pi orvatjeve. Duhesh me vazhduar, ndoshta herën e parë nuk dhez, dhez dytën, dhez tretën, dhez një ditë, edhe normalisht pastaj bosh emër i cili nuk harrohesh.
Për shembull Kentakin tash e presim natën e verës në Maqedoninë, veç Kosovë ka Kentaki edhe. Për qef shpesh herë fëmijët e ton kanë qef mi shkuçu deri në Prishtinë me qiu Kentaki me hongër. E di se herë e kanë përzon pi punat se kanë planuar si mjeshtër kuzhinës. Ka smerr vesh dikur gjë. Ata Kentaki ka qenë për firmën më të madhe botënore. Do të me pas lotë herën e parë punën, si zhbo, ky brend sot që na me pas qef me në ardhën, ma që një, edhe normalisht se është në pytje stilja, dhe do të njëmë konë Kentucky, e sigur se ketë bota, si zhbo ketë të njoja. Pesta, shok ka e ki, shumë është më nësi ka e ki shok. Nëse ki shokun ambicios, ne e pomë të rasi i një Abbasit. A ishte ambicios, shoku i vësë ishte ambicios. Mirë po, shoku i kesh këtë rast nuk ndikoj të Ibn Abbasit që edhe e të botë sjaj. Realisht, as Ibn Abbasit nuk ndikoj të ajë që e të botë ambicios. Ama, realisht, shoku edhe shëshiria shumë më rëndësi. Pra qak, ju që e një tri dhe treja shumë më rëndësi, do të shumë herët të kontroloni shëshirin. Edhe normali shëshiria nuk është në aspektin ambicjeve e rëndësishme, në gjitha aspektit është shumë e rëndësishme, edhe aspektin moral që është pjesë përbërse e kulturës dhe karakterit të një nxënësi dhe nxënësi, të një studenti dhe studenti. Zotën, nëse studenti nuk është i dhënë pas arsimit, si pasion, edhe nuk e ka kulturën dhe moralin me vete, nuk besoj që ka mundësia i minimu vetës e tjerë dhe edhe atë shumë. E gjashta, do në të kemi plan program të punës dhe të japi për parësi prioriteteve, për shembull, nëse kemi shku në shkollë në Sabah, lunë një serial, prej serialeve dhe më thonë që i ndjekin familja, i ndjekin vajzat e reja, dhe më thonë, detyrimisht të pak krahasime, mësimi, leximi, libri ka për parësi para serialeve. Na jemi bo viktimë me serialeve turke, fatkesisht, edhe shumica jonë, dhe më thonë, humbi një kohë të madhe, dhe më duke i për cilë ato, rarisht kriot një imazh i rrenshëm, një jetë virtuele, utopike dhe normalisht pasaj e ndikon edhe në veprime tona kulturore që i kemi më vonë. Garimi mes personit dhe ambicjes e ti, për shembull, nuk ka nevojë të më krahasoj gjithëherë me tjertë. Valla one, kur bëhet bisedë për ti pse këtë sukses e kije, po valla tjertë janë më të mirë se unë jam më i miri i klasë. Nuk është krahasim me vend këtë rast, i krahasoj me veten tonë, pse vjet ke qenë më mirë se vjesi në atë nivel, ose pse ke qenë për shembull një të nivel sikur se vjet asje më mirë se ai nivel, do ti vazhdimisht duhesh me zhvillu veten tonë dhe mos mjaftohesh me situatën faktike në cilën je gjind si vjet apo vjet, po duhesh pasi që shkon koha, kalon koha normalisht duhesh edhe ti të qenë më i mirë dhe më i suksesshëm. Do të ju duhet se cili për juve t'i bën vetës për shumë pytje dhe më mund sa libra në vjetë i ke lezu vjetë, sa libra ke lezu si vjetë, ose për shumë 2018 tashimi në mars, në fillimin e vitit, në faktisht në qerekun, përfundimin e qerekut të parë të vitit, për shumë pytje sa libra i ke planifiku me lezu si vjetë, edhe sa libra i ke lezu vjetë. Nuk është turp me qenë një libra vjetë, e si vetë me lezu dy, nuk është turp, edhe pse ajo është shumë pak, sepse në më thonë mesatarja, logikshme është 4-5 libra në vjetë, mesatarja është e startit, në më thonë. Mirë po, kur dëhere që fillon me një libër, nuk është keq nëse këti fillue, do të të keq kur ti, në më thonë, Allah me ndonë me fillue dhe kur që a fillon. Sot ju mund të ndërtoni vetë vetën dhe të japoni kulturë vetë vetës lezimin, dhe nëse ju arini sukses që tjetë prioritet njëtën të ujë lezimi, ju do të tjeni mirë njohës, ndaj se cili që ka qenë shkaktar që ju të lezoni. Normalisht ka dhe qeshtet tjera, në më thonë, të bëhet zakon dhe shprehi arritja e sukseseve dhe realizimi projekteve të plota, largimi nga çdo gjë që ta zvoglon në ambicjen, ikje nga prolongimi i detyreve dhe angazhimeve, normalisht larkë për tesës, na të të me qenë njerëz me energji dhe elan. Jo rasesh për nga mëri sallallahu aleyhi vësallem në kam su që gjdo mëngjes na të kërkojmë strejim të Zotin nga dembelia dhe përtacia. Pse se s'ka hajt për dembelit dhe përtacit. I gjalli, i levishmi, puntori, njëriu që ka aspirata për ti ka hajt. Ani pse për shemë ndo shtë në momentet caktu ma i dinë edhe më po shërë. Për shkak energjis që ka. Mi për nëse e energji orientohet pozitivisht, edhe në kajnë e sakt, pa të jëshim se bota i hajit dhe i dobishëm.
Pastaj jo rastësisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë Allahu e shon bereqinë e vet në mëngjesin e hershëm, domthonë kur qohësh herët edhe i prin punës për mbar, atëherë normalisht Allahu ka më dhënë bereqetin e vet. Dhe normalisht elementi i fundit i 12 është mos jemi na viktime asaj që ka thënë njerëzit për ne. Sepse shpesh herë kur dikush do të tenton dallohet nga rrethi dhe shoqëria, pozitivisht do të ketë shumë thonë, e ku gjetet ti tash? E ka dalë se nëse ti të regohë shumë e avansume në landën e profesorit, dhe të botë problem për neve, sepse profesorit kam kërku shumë ma shumë. Edhe tash klasa, botë penges për atë nëzansën punëtore të sukseshme, që me anal hujumin se du të rinam e mësu ma shumë. Edhe normalisht, në shumë i se rastëve, klasa fiton, ose rethi fiton. A me kërë nuk është e saktë. E saktë është që na nëse kemi diken klasë, që ka energji, që ka vullnet, që mëson, lexon, ti themi ecë përpara, do të mundohemi edhe na me ecë mas teje. Do të mundohemi edhe na me të përcjell ty që kështu bashkë ta ngrisim nivelin, sipas statistikave që i lexojmë për media, do niveli i dhe përqindja e suksesit apo shkolla tonë është duke rënë. Nuk është duke u ngrit. Edhe kjo ndodh për këtë arsye, sepse secila gjëra në çdo klasë, çdo shkollë kur del dikush serioz në mësimi, themi na e ka dalë, është shumë më rëndësi kjo punë, nuk ka nevojë, është shkolla e mesme, fakultet, ti pastaj ata që janë shkollë mesme, të fillore, thonë hey, ka dalë se ka shkollë fillore e kështu më radh. Normalisht ka edhe elemente të tjera që mund të fliten në këtë drejtim, po për mos më e marr këtë kohën e fjalimit na mendoj se do të pas para se këto elemente dhe këto pika mund të krahasohen edhe të kuptojmë sa realisht ne jemi ambicioz edhe sa ka nevojë për me punu na me veten ton, na me njëri tjetrin që të shtojmë vullnetin edhe ambicjet tona dhe të ndryshojmë gjendjen dhe normalisht të bëhemi edhe më të mirë se sa jemi edhe kemi qenë. Realisht, para dispozitat që brezi i ujit jetë më i mirë se brezat përpara janë. Do në gjë aspekt, shkollat janë më të mira, kuadrë kemi mjaft, libra ka mjaft, hapësirë kohore ka mjaft, teknologjia i ka thjeshtu shumë gjëra, edhe pse fatkesisht ajo keq përdoret, që ndoshta edhe profesori, doktori ka me e elaboru, mirë po radish, mundësit janë shumë matë mdoja që me i shfilzu këta mundësit teknologjike për me fitu në dje, radish ato keq përdoret në mënyrë maksimale. Faleminderit për vëmendjen, Zoti na bofta ambicios që të fitojmë gjenetin fillimisht, pas e normalisht edhe sukses në këtë dynja.